Edhepse BDI dje reagoi duke tentuar të përgënjeshtroj të dhënat e alsat mëret për pasimit të shqiptarve në institucionet shtetërore. Sot, zëdhënësi i saj, Bujar Osmani nuk dha raportin në të cilin thirej pikërisht ai në preskonferencën e së dielës. Kërkoi t'i drejtohemi sekretariatit për implementimin e marrëveshjes së Ohrit, por nga atje morën përgjigje se i njëjti ende nuk është i përfunduar dhe nuk mund t'a japin. Osmani sot në një deklarat për alsat më sërish thiret në një raport të sekretariatit për implementimin e marrëveshjes së Ohrit, të cilin e ka parë vetëm ai. Prezentimin që e bëri Bashkimi Demokratik për Integrim është nga burime zyrtare të sekretariatit për implementimin e marrëveshjes së Ohrit dhe janë të vitit 2012, për dallim nga prezentimet e avokatit popullit që janë nga vitit 2011, në ndërkohë është bërë distribuimi i qindra administratorëve të cilët janë punësuar me K5 programën në sekretariat, janë distribuar në për ministri për kasa dhe tani përqindja është ashtu si që ne e prezentuam në preskonferencën e të dielës. Gjithashtu kishte edhe disa gabime teknike në prezentimin tuaj, për shembull në sekretariatin për eurointegrime, përqindja nuk është 4.4% e shqiptarëve, por në fakt është 19%, pikërisht për shkak këtij distribuimi të ri dhe vetëm të dhënat nga sekretariati për implementimin e marrëveshjes së Ohrit duhet miren si valide, si institucioni i cili është me ligj i obliguar për t'i grumbulluar dhe për t'i prezentuar ato të dhëna. Dhe isa nuk publikohet zyrtarisht një raport në të cilin thiret BDI-a dhe zëdhënësi i saj, për opinionin bete zyrtara i fundit i publikuar nga avokati i popullit, e i cili rezulton se ka më shumë institucione në të cilat përfasimi i shqiptarve është edhe 90%. Po si pas këti raportit, avokatit të popullit rezulton se në sekretariatin për çështje evropiane, përfasimi i shqiptarve është 4%, dërsa asnjë nuk është në pozitë udhëhecëse.